pasur për diskutuar për bonus strehimi një programet sociale strehimi që të vjenë në ndihmë shtresat më në nevojë dhe më të varfat kompulsisë. Fokusi i këtij takimi sot është për të mundësia për të aplikuar në të program strehimi si dhe mundësia parashikimit një zërit veçan në budget nga për shkel pasan në mënyrë që të arrijet fitimi këtij bonusi për këtij familje për gjithë që keni aplikuar në këtë program. Kërkesa tuaja kanë ardhur të gjitha, janë regjistruar të gjitha, është krijuar një database i veçan. Në tonin të dinim sa, a do ketë budget e para? Sa do jetë budgeti? A do t'i përputhet kërkesave të njerëzve, sepse të dim që vetëm nga këto familje që janë këtu, janë bërë mbi 80 ca kërkesa në bashkë. Për 2017 po planifikohet zë i veçantë në budget, pra për qina që do t'i kaujtë takoj bashkisë, do t'a marit për si për bashkia. Bashkia të rrisi buxhetin për neve. Unë kam të drejtë të kem një shtëpi si të tjerët, po fli rrugëve dhe pa shkollë jam. Duam strehim, duam strehim, shtoni buxhetin, shtoni buxhetin. Të 40 veta miratojnë bonus, e fola me kolegët, pra nga 0 të ardhura që mund kemi ju deri në 100% do t'ja u financoj bashkia dhe qeveria ose njëra prej tyre.